Nën kryetari i lëvizjes vetëvendosje, Dardan Sejdiu tha se demarkacioni dhe Zajadnica tani janë dy tema të vdekura, dërsa tani radhën e ka dorëheqja e qeverisë. Ajo çka është e qartë është se Zajadnica dhe demarkacioni janë tema që kanë përfunduar, kurse tani është koha e dorëheqjes së qeverisë. Protestat kanë pasur efektin e tyre, theksoi Sejdiu. Sipas tij, qytetarët e Kosovës nuk mund të lëvizin lirshëm për shkak të klanit Pronto. Sejdiu deklaroi se askush tjetër përpos qeverisë nuk e mbart mbi supe përgjegjësim për mos liberalizimin e vizave, ndërsa deputeti Albulena Haxhiu ka kërkuar lirimin e aktivistëve dhe deputetëve të vetëvendosjes të arrestuar gjatë të enjtës. Tre ditë para protestës paqësorë u arrestuan 6 aktivistë të lëvizjes vetëvendosje. Nuk kaloi shumë dhe u kuptua se arrestimi i tyre ishte një mënyrë për t'i friksuar qytetarët për të ju bashkuar protestës. Nuk ka dyshim se këto përndjekje nuk është asgjë përveç luftë politike kundër lëvizjes vetëvendosje, tha Haxhiu. Në ndërkohë, policia e Kosovës ka njoftuar se gjatë ditës së djeshme në rrugën Trink Smajli në kryeqytet janë arrestuar 2 të dyshuar meshkuj shqiptar, pasi që gjatë kontrollit të çantave të tyre janë gjetur dhe konfiskuar 22 shishe molotovi, 2 palë syze dhe 1 kapel. Në njoftim të policisë thuhet se me urdhër të prokurorit pas intervenimit të dyshuarit janë dërguar në mbajtje. Po ashtu policia ka njoftuar se gjatë ditës së djeshme në sheshin Nën Tereza janë arrestuar 3 të dyshuar meshkuj shqiptar, pasi që të njëjtit nuk kanë zbatuar urdhrin e zyrtarëve policor. Me urdhër të prokurorit pas intervenimit të dyshuarit janë liruar dhe rasti shkon në procedurë të rregullt. Policia më tej njofton se po në këtë shesh njësia policore ka shoqëruar në stacionin policor 2 të dyshuar meshkuj shqiptar, pasi që gjatë kontrollit të çantës së tyre janë gjetur dhe konfiskuar 45 copë gurë dhe 1 mjet piroteknik.